Ky kampionat futbolli nuk është vetëm për futbolistët dhe adhuruesit e lojës me emocion, por edhe për filatelistët. 20 shtete kanë stampuar pulla poste, duke i dhënë kështu jehon më të madhe kampionatit botror Brazil 2014. Ekuadori është njëri prej tyre, ku pullat e stampuara mbajnë titullin Kontributi në skuadrën kombëtare ekuadoriane Brazil 2014. Pullat janë dizenjuar nga Santiago Nunes. Vlera tyre është 0.5 dhe 3 dollar dhe janë printuar më shumë se 150.000 kopje për secilën. Shteti kroat, pjesëmarrës për herë të dytë në Kupën e Botës, ka stampuar pulla poste, të cilat përmbajnë trofeun dhe një top me kuadrate me ngjyra. Filatelia meksikane ka menduar që në pullën e stampuar të jenë imazhet e kombëtarëve të tyre të futbollit, me Hernandez, Layun, Marquez, Pena dhe Peralta. Edhe vetë Brazili ka stampuar pulla poste. Sigurisht, vendi organizator ka ilustruar 12 qytetet mikpritëse me veçantitë e tyre, duke shtuar shumë eufori dhe ngjyra që simbolizojnë vendin e sambës, sidomos ngjyrën e kuqe. Secila prej tyre ka domethënie, ku mesazhet janë për mbrojtjen e mjedisit, të kafshëve dhe dashurinë për futbollin, lojën e preferuar të brazilianëve. Gjithashtu, shteti i Brazilit ka prodhuar edhe pulla poste me maskotin Fuleco, Kupën e Botës dhe logon zyrtare për këtë botror. Ndërsa në pullat e tjera tregohet dashuria e madhe që kanë për futbollin dhe mjedisin ku ata luajnë, ndaj sigurisht nuk mungojnë plazhet, malet, deti dhe qielli. Në fund të fundit, të gjithë na pëlqen natyra. Portugalia e pranishme jo vetëm me skuadrën e saj. Pasi pushtoi Brazilin, la aty gjuhën portugeze që në këtë pull është bërë dizenjimi që bashkon futbolin dhe festimin e 800 vjetorit të gjuhës portugeze. Ky është dizenjimi pullës së postës së Algjerisë, ky këtu i Japonisë, i Greqisë dhe Kostarikës. Ndërsa këto pulla poste që do të shikoni në vazhdim janë të shteteve të cilat vërtet nuk morën pjesë në këtë garë botërore, por kanë shpresa të kualifikohen në vitet në vijim.